Këtu në cep të Gumenicës kthehet rruga për Janin, Majta, Simer tunelin ose ikën drejt plazhit. Ne do ikim drejt. Tani më të shumta ndër makinave kthehen Majtas, po ne si do qoftë do ikim drejt se duam plazh. Naloni mor, naloni. Tani Shqipëria e Jugut ose ndryshe e quajtur Greqia, këtu ku jemi tani, është shumë e vështirë për të bërë autostop, është vërtet e vështirë për të bërë autostop. Në fakt, regjia ka përgatitur për ne një hartë, e cila shikojeni çik hartën, e cila kjo harta tregon vështirësinë e autostopit në Europë. Pra sa e vështirë apo e lehtë është. Shikoni vendet me ngjyrë të gjelbër, atje është ku është shumë e lehtë për të bërë. Shqipëria është një prej tyre, për shumë Moldavia është një tjetër, Belgjika me Hollandën është një tjetër, kurse vendet e kuqe janë vendet ku nuk mund të bësh autostop. Pra si që shikoni me bashkati në hartë, ka vendet të ndryshme në Europë ku mund të bësh autostop shumë lehtë dhe ku mund mos të bësh. Për shumë Spanja është e kuqe fare, nuk mund të bësh autostop, është shumë e vështirë, e kam provuar, kam vajtër Portugali, bën autostop, po ngele 3 dit nga njëra në Spanjës tjetërën. Që zakonisht, po të bëje mirë autostop, dhe bëje për një ditë e gjysmë, sa aq merr makina. Kështu që është e vështirë. Këtu Greqia, siç jemi në vendin tani, është vend i vështirë, sidomos Gumenica, se jemi afër Shqipërisë, gjithë refugjat, kalo këte, kalo këtu, kalo ane. Ua, pa thonë, ky do jeti huaj, ky është çik më i zi se ne, jo po ka mjekër, jo po ka flok gjata, do na vras, do na kështu. Janë edhe çik me paranoja këta nga vendi këte, i thonë, o, bo që do na bëjnë shqiptarët, i kemi tremur ne, ndaj. I kemi tremur ne, janë pataksen, mu. Ngordon thonë, o, bo, thonë, që do na bëjnë shqiptarët. U thua, je shqiptarët dhe, me ne me shqiptarët, ne me shqiptarët dhe mi mirë. Po, jemi mirë, thotë, dridhet në ata e quajtë, unë e quajtë asë ishe i huaj, thotë. Po, huaj jam, shqiptarët, e, se do presim në një orë, tu po, në njëri do ndaloj, dani, se u e di do ndaloj, po. Do në ndaloj në një shqiptarë, se ka refugjat plot, tu e të ndalojnë ata shqiptarët, shkre, për në një dorë muhabet, për në gjithë. Ta grekët, hanë portokale na kjo hanë, s'kanë qëpër.